Në qendër për kulturë në Ulqin, bas një kohë të gjatë u shfaqfaqja për fëmijë hirushja, në regjin nga Edina Mustafiç. Për televizionin të UTA, ajo u shpre. Sonte në qendër për kulturë, po shfaqet shfaqja e radhës, do thotë përralla hirushja. Është kjo një shfaqje e re realizuar nga teatri i qendrës për kulturë, teatri i fëmijëve. Janë këta më të vezlit tanë, të cilët para jush sonte do të shfaqin përrallën hirushja, një përrallë e cila besoj shumë e dashur për gjithë, jo vetëm për të vezlit. Më tregu, a ka qenë e vështirë me gjithë përgatitjet apo me punë me fëmijë? Duke patur parasysh situatën, tashmë jemi munduar të përshtatemi kushteve, por çfarë është më rëndësishmja, arritëm që ta përgatisim, do thotë, dhe procesi ka shkuar me sukses. Nxënësit janë të shkollës fillore dhe të shkollës së mesme. Deri tani gjithçka ka ecur ashtu si ne kemi pasur dëshirë, ta shohim edhe sonte. Po vërejt një skenografi me vërtet shumë e bukur. Taman si veçlikun kujtohet mu. Në tregoj diçka më tepër? Skenografia dhe kostumografia është realizuar nga kolegja ime tashmë Jetmira Hoxha, regjia nga unë. Uroj t'ja shijoni dhe ju mirpresim së shpejti, po ashtu do të kemi edhe reprizat edhe në skenë verore, po ashtu edhe pas përfundimit të sezonës turistike. Njëri prej aktorëve kryesor të kësaj shfaqje, Arber Seferi, që luajti rolin e princit, tregoi në mes tjerësh se si ishte bashkëpunimi me regjisorin Edina Mustafiç. Na tregoj si ndihesh pak tash para shfaqjes. Me të vërtetë është një ndjenjë që nuk është lehtë të përshkruhet. Nuk është hera parë që bëjmë kësi shfaqje të mëdhaja, por gjithmonë emocionet ato 5 minuta, 10 minuta para se shfaqja fillon janë disa ndjenja të mrekullueshme, por kur shfaqja fillon çdo gjë zhduket, si thotë dhe regjizorja jonë, koncentrim dhe vazhdon puna. A ka qenë vështirë të punosh me Edinën? Me Edinën është një regjizore mrekullueshme, një njeri shumë i qetë dhe nuk ka qenë vështirë as pak. Drego, kjo nuk është shfaqje jote e parë, jo? A është një shfaqje që ty të pëlqen më shumë, që ka pasur shtesin këtë shfaqje, ose që a dalan diçka? Krahasuar me rolin e fundit që kemi luajtur tek E Bukura dhe Bisha, që kam luajtur Bishën, Bisha ka qenë një rol, një person shumë më agresiv, shumë më i mbyllur, kurse princi në këtë shfaqje është një person i hapur, i qeshur dhe më zhdeshur të bëj pak ndrimin nga karakteri i Bishës në karakterin e princit. Ka pasur vështirësitë veta, por kemi punuar dhe i kemi rregulluar çdo gjë. Drejtori i qendrës për kulturë, Musa Hoxha, i cili u kujdes për koreografi dhe ndryqim, u shpreh. Pas një kohë shumë të vështirë për qendrën për kulturë, duket që i kanë gjallë një interes që aktivet të vazhdojnë dhe gjithashtu edhe teatri fëmijë vjen mirë, ishtë një diçka e qëlluar që e kemi hapë si teatër dhe shifet nga spektatorët që me zishtë kemi pritë të kemi disa shfaqe të tila me fëmijë dhe vjen mirë edhe për gjithë stafin i cili ka punu tash një vit që punon edhe me kushtet vështira dhe vjen mirë që po realizohen këto aktivitete. Sot kemi shfaqen hirushën në gjuhën Shqipe, për dy ditë do të kemi hirushën në gjuhën Malezeze, kështu që i ftojmë të gjithë ta shikojmë, sigurisht që kjo shfaqe do priset edhe në shtator. Me qenë se jemi një kohë sezon verëror edhe jo gjithë fëmijët e kanë marrë vesh që bëhet një shfaqje teatrale, kështu që do apresisim sigurisht edhe në gjatë shtatorit.